Po sot edhe një person ka mbetur i vdekur dhe një tjetër është lënduar në fshatin Zatriq të Rauvecit pasi dyshohet se janë goditur nga rrufeja. Policia ka konfirmuar se si pasoje kushteve atmosferike, dy persona dyshohet janë goditur nga rrufeja derisa kishin qenë duke punuar. I lënduari është dërguar për trajtim QKUK dhe është jashtë rrezikut për jetë. Stuhia në Prishtinë ka shqetësuar qytetarët, por si do të jetë moti gjatë kësaj jave, lidhemi tani drejt për drejt me korespondentin Driton Ramadani, i cili do të zhvillojë një intervistë me drejtorin e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, Besim Aliu. Linja për ju. Po, se si do tjetë parashikimi i motit gjatë javës që do t'jemi, por si ka qenë sot, do të bisedoj me meteorologun Besim Aliu rreth parashikimit të motit. Besim, faleminderit shumë për kohën dhe a mund të na informoni se çfarë moti ka mbetruar sot dhe çfarë moti na pret gjatë kësaj jave. Sot patëm një stuhi në disa qytete të Kosovës. Po, duke filluar nga orët e para të ditës, patëm rreze dielli, do të thotë dita filloi me rreze dielli, por gjatë ditës kemi pasur zhvillim të vranësirave, të cilat në veri dhe veri lindje të Kosovës janë shoqëruar me rrebeshje shiu dhe breshëri në rrethinën e Podujevës dhe të Mitrovicës, kurse kemi pasur edhe shkarkime bukur shumë të rrufeve. Rreshje shiu ka pasur më pak në jug në lindje dhe në jug perëndim, por që vetëm e pjesa e veriore ka, do në thotë, kam vizituar këtë mot, si me thonë, një mot jo stabil, por shkak të presionit të ulët atmosferik në pjesën veriore, do në thotë, në vendet fqinje, Serbia, Malizia dhe ato vendet atje. Dhe kështu që nesër pastaj presmi të kemi një stabilizim të përkohshëm të motit për të vazhduar sërish ditën e mërkurë, një mot me pothuajse të ngjashme ditën e sotme, do të ketë, do të thotë, rreze dielli të përcjellur me vranësira, pastaj gjatë pjesës së dytë të ditës do të kemi zhvillim të vranësirave të cilat do të shoqërohen me rreshje shiu dhe shkarkime rrufesh. Len prapa e farë, si me thonë, definicionin mëngjesja, thamë fatkecisht, ka mundësi të kemi prapa rreshje, do të thotë, breshje në zonat kufizuara, për shkak të këtyre temperaturave që i patëm në muajin e maj, temperaturat bukur të larta, dhe gjendjes, do të thonë, barike jo stabile. Do të ketë erë të fortë. Po, përkërtisht aty është për erën, sepse sa distuhia shaktoi dëme materiale, por edhe pasoja në njerëz, na pret përsërinje më të me stuhi e tillë sikur se sot, apo do të jetë intensiteti më i ulët apo më i lartë? Po, zakonisht stuhit fillimisht janë të fuqishme, pastaj e humbin fuqinë, do më thonë me kalimin e kohës, e humbin fuqin, unë kujtoj se të mërkurën përveç shkarkime rrofesh do të kemi sigurisht edhe stuhi lokale, por që intensiteti i tyre do të jetë ndryshushëm, nuk do të jetë si sot, sot pa të mere ndykon bi 20 metra ka qenë në sekund, sepse erënat janë ashtu, do në thotë, nuk janë me shpecit njëtë në gjithë teritorin, ato mund me qenë në një teritor ta quaj gjysë apo një kilometër me pas shpecijin maramense, por që më larkë pastaj shpecija ose forca e saj bie. Fatkeqësisht sot pat erë të mëdha atje, dhe kështu që unë kujtoj që ditëve tjera do të kemi prapë më të jo stabil, por që rreshje shiu do të kemi më shumë se sot. Mesim, unë të falenderoj shumë për shkak të edicionit qendror të lajmeve, duhet të jemi sa më shkurt. Unë të falenderoj dhe të shpresojmë që të mos ndodhë ajo që ka ndodhur sot. Shpresoj edhe unë. Punë të mbarë. Pra, kjo është e parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, gjithsesi nga meteorologu Besim Aliu, i cili na informoi për motin që ka mbizotruar sot, por edhe gjatë javës. Faleminderit për këto informacione.